Muaji prill po konfirmon një nisje të mbarë të sezonit turistik në Durrës me një fluks të shtuar vizitorësh vendas dhe të huaj. Për te Bregdetit, turistët po tregojnë interes gjithnjë më të madh për trashëgiminë arkeologjike dhe kulturore të qytetit. Është dita ime parë këtu në Durrës. Më pëlqeu projekcioni, historia kalasë dhe e qytetit. Gjithçka është shumë e bukur. Është një eksperiencë shumë e bukur, është kënaqësi të njohësh historinë dhe kulturën e këtij qyteti. Sipas specialistes së qendrës muzeore Durrës, Ina Jazi, pritet që gjatë këtij sezoni të ketë një rritje të ndjeshme të numrit të vizitorëve, ku një pjesë e konsiderueshme po orientohen drejt eksplorimit të objekteve historike dhe arkeologjike. Ne kemi pasur një numër të konsiderueshëm vizitorësh dhe pa diskutim mund të them që është një sezon shumë i mbarë, jo vetëm për kullën veneciane, por gjithë monumentet e kulturës së qytetit Durrësit. Kemi vizitorë të cilat janë rikthyer dhe kanë sjellë dhe familjarët e tyre për të vizituar qytetin e Durrësit dhe monumente të ndryshme të qytetit, por kemi dhe vizitorë të rinj, të cilët i kanë parë nëpërmjet internetit, e kanë parë Shqipërinë dhe kanë vendosur që ta eksplorojnë ato. Që nga fillimi i këtij viti, sitet arkeologjike dhe historike janë vizituar nga të paktën 5.000 turistë vendas dhe të huaj. Kjo tendencë konfirmon se Durrësi po konsolidohet jo vetëm si një destinacion bregdetar, por edhe si një pikë e rëndësishme e turizmit kulturor në vend.